Qeveria e Kosovës ka siguruar qytetarët se në nënshkrimi marrëveshjes së stabilizimit asociimit do të ndodhë këtë verë. Por jo njëjtë mendojnë edhe ekspertë të fushës e integrimeve evropiane, të cilët thonë se as ky vit nuk i siguron Kosovës mëson. Mos realizimi i kërkimeve evropian ka bërë karshi Kosovës, e që janë luftimi i korrupsionit, i krimit të organizuar dhe reforma në administratën publike, janë shkak që Kosova nuk e meriton nënshkrimin e mësoas. Njohësi integrime evropiane, Avni Mazreku, ka thënë se nuk mund të dihet paraprakisht se çfarë vendimi do t'japin 28 vendet anëtare për dhënien e mësoas Kosovës. Ai gjithashtu ka cekur se Kosova ka dështuar në realizimin e kërkesave të BE-s karshi Kosovës. Nuk mund të dihet paraprakisht se çfarë vendimi do të marrin vendet e Bashkimit Evropian karshi kësaj çështje. Andaj ekzistojnë ngjasa reale për nënshkrimin e saj gjatë kësaj kohe. Kosova ka dështuar edhe në realizimin e kërkesave të Bashkimit Evropian, duke përfshirë këtu edhe mosformimin e gjykatës speciale, reformën e administratën publike e të tjera. Se kërkesat e BE-s karshi Kosovës nuk janë realizuar as për së afërmi, mendon edhe Driton Selmana nga Institutit Demokratik i Kosovës, i cili ka shtuar se nëse arrihet në nënshkrimi brenda kësaj vere, ajo do tjetë dhuratë dhe jo se është punuar për të. Them që kjo mund tjetë më tepër si një dhuratë, se sa realisht një kemi merituar. Nëse eventualisht mund të flasim për temat cilat ata i kanë kërkuar, sidomos lufta kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, ose eventualisht sundimi i ligjit, fuqizimi i sundimit të ligjit, Kosova akoma lënd shumë për dëshiru. Optimist në këtë fushë është shprehur vetëm zëvendës ministri i integrimeve evropiane, Ramadani Lazi, i cili ka thënë se është shënuar progres në të trija këto fusha. Po është bërë një progres i rëndësishëm në kuadër të tri fushave. Së fundi kemi pasur disa arrestime të rëndësishme në kuadër të përpjekjeve për të luftuar korrupsionin, po bëjmë përpjekje për të rritur edhe më shumë mekanizmat apo për të fuqizuar bazën ligjore të strukturave ekzistuese në Kosovë për të luftuar korrupsionin. Marrëveshja e mësoas konsiderohet si hapi më i rëndësishëm i Kosovës drejt rrugës së integrimit evropian.